30 vite më parë, 95% e qytetarëve të ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë vendosën fatin e asaj që sot është Maqedonia e Veriut. Ata ju përgjigjen pozitivisht pyetjes: a jeni për Maqedoni të pavarur me të drejtë të hyjë në fuqi në Aleancën e Ardhshme të Shteteve Sovrane të Jugoslavisë në referendumin e 8 shtatorit të vitit 1991? Në këtë ditë të shënuar për vendin, presidenti Stevo Pendarovski foli për synimet për ta bërë Maqedoninë e Veriut një vend të denjë për gjithë qytetarët e saj. Tani ne kemi privilegjin të kemi vendin ton të pavarur. Në të njëjtën kohë kemi një përgjegjësi të madhe të investojmë në të për ta bërë atë një shtëpi të denjë për secilin prej nesh. Urime për 30 vjetorin e pavarësisë së shtetit ton të përbashkët. Ndërsa kryeministri Zoran Zaev nuk la pa uruar veçanërisht të gjitha pakicat pjesë e Maqedonisë së Veriut. 8 shtatori, dita e pavarësisë është një nga datat më të shenjta dhe më të ndryshme të historisë së Maqedonisë së Veriut. Të dashur maqedonas, shqiptar, turq, serb, rom, vleh, bosnjak, të dashur bullgar, kroat, malazez dhe të gjithë të tjerët, urime për përvjetorin ton 30 vjet pavarësi. Në këtë ditë të shënuar në Shkup ishte edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili tha se fryma që bën bashk kudo ku ka bashkomas është mesazhi më i rëndësishëm që duhet të përcjellë të çdo qytetar shqiptar. Është shumë e rëndësishme ashtu siç kemi theksuar gjithmonë, siç na kemi frymzuar më të rinjve gjithmonë. Bashkimi bën fuqin. Kur jemi bashkë në një pamposhtë, kur jemi bashkë ne mund drejtojmë mirë qytetin, kur jemi bashkë mund drejtojmë mirë dikasteret dhe postet rëndësishme qeveri, kur jemi bashkë ne mund negociojmë marrëveshje që i rrin kohës. Pas 30 viteve pavarësi, Maqedonia e Veriut është antare e NATO-s dhe është në pritje të hapjes së kapitujve të parë të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Referendumi i aso kohe u bojkotua nga shqiptarët, të cilët kërkuan statusin autonomisë dhe nuk ishin të kënaqur me pozitën e arritur në kushtetutën e re. Ende pas kaq vitesh, Maqedonia e Veriut nuk ka një shifër të saktë të banorëve të saj maqedonas dhe të etnive të tjera, ngështë që pritet të marrë fund shumë shpejt, me censusin e vitit 2021, procesi cili ka nisur prej pak ditësh.